Bimët aromatike dhe mjekësore përfaqësojnë eksportet më të rëndësishme shqiptare që prodhohen në vend. Ky sektor siguron të ardhura për mijëra familje që merren me grumbullimin dhe mbledhjen e bimëve të egra dhe të kultivuara, pastrimin dhe magazinimin e tyre. Janë mbi 100.000 familje në Shqipërinë e Veriut, të cilat sigurojnë rreth 35% të ardhurave të familjes, duke kultivuar dhe grumbulluar bimë medicinale. Për të promovuar dhe tregtuar potencialin e këtij sektori kaq të rëndësishëm për buqësinë dhe ekonominë vendase, u organizua në Malsinë e Madhe Dita e Sherebelës. Aktivitet presidenti i Shoqatës së Bimëve Aromatike dhe Medicinale, Zoti Filip Gjoka, flet për gjendjen e bimëve në këtë vit, gjithashtu edhe për kujdesin që duhet të kenë fermerët. Sot jemi në ditën e Sherebelës, por gjithashtu po flasim edhe për të gjithë bimët medicinale. Si janë në këtë sezon? Atëherë për të thosh, ne jemi në fundin e sezonit të bimëve mjekësore, e cila si vjet megjithëse ka qenë thatësirë e tej zgjatur. Ka qenë një vit i marrë i prodhimeve të dytë bimëve mjekësore në komplik. Unë mendoj se do ketë një vlerë për orientimin e fermerëve në drejtimin e duhur, pasi siç e di këtu është një problem shumë i madh, pasi duke qenë se sipërfaqet janë të mëdha, njerëzit janë orientuar shërbele, lavandul, e prodhimi ka qenë shumë i madh, për pasojë si din shumica këtyre një pjesë e mallit është shitur me vështirësi apo nuk ka shitur akoma, është shitur me çmime për të thush poshtë kostëve. Ne po mendojmë dhe edhe ne si shoqata tashmë që pra ndër shoqatës jonë mbi 85% të eksportuesve shqiptar, po realizojmë një orientim që të gjithë ne kompanitë eksportuese të kontraktojmë me fermer për të artikujt të cilët kërkon tregu, me qëllim që mos i lejojmë që ato puna, djersa dhe investimet e tyre të shkojnë gabim. Nëse do flasim pak për problemet që kanë kryesisht me bimët medicinale, flasim për Sherebelën, meqë është edhe sipërfaqja më e madhe e mbjellë në Sherebelë. Atë Sherebela, si shkrihet, një pjesë e saj është damtuar, një pjesë e saj është kanë lënë për të dekantuar sepse nuk kanë pasur leverdi fermerët për to. Një pjesë e tyre tashmë lajmi mira sepse janë shkul fara holandeze, e cila erdhi para 4 vjetësh, e cila i dha një prodhim shumë të madh prodhimi këtu, dhe nga ana tjetër damtoi cilësinë, rriti prodhimin dhe damtoi dhata fermer të cilët u orientuan që në fillim nga Sherebela autoktone. Unë mendoj që me ramin e prodhimit, me ku të dëgjoja sot ju thoja që mos më shtu më pak edhe për 3 vite parcelat e tjera me Sherebele, unë mendoj që tashmë tregu të filloj të rimor veten, sepse çdo gjë ka një kurbë. Viti që ky vit është fundi i kurbës së uljes së çmimit dhe mendoj që në të ardhmen do ketë çmim më të mirë dhe të shkojnë duke u stabilizuar gjërat. Nëse mund të flasim pak për procesin, ju e blini të thatë apo të njom tek fermerët? Shumica e kompanive tona që ne si Filipi kompani dhe kompani si puna ime e blenë në formë të thatë sepse është e pamundshme duan në sipërfaqen mëdhaja ne që ta akomodojmë të njom. Por dhe duhet falenderoj një pjesë të madhe të fermerës që është Pjetër Quka dhe një pjesë të tyre cilët janë shembull për sa i përket Bruno Broço, për tharën e motë cilët i kanë krijuar tani me forcën e tija hangar tharje dhe duke tharë më mirë këtë mall po japin vlerë. Çfarë duhet kemi kujdes gjatë tharjes? Gjatë tharjes është një problem madh, sidomos prodhimi i dytë pasi futet nëpër ambientet me lagështirë, mykët, myku i patjetërueshëm në ushqim, prishet një pjesë të rëlan baktin me kalu në përta për ta duke kaluar ekstremente dhe mendoj që tashmë dhe këta janë dy hapa më parë se që kanë qenë vitin e kaluar në këtë drejtim sepse shohin edhe vetë që sa më shumë cilësi të realizojnë aq më shumë çmim. Ne si kompani kemi aplikuar si vjetësi për shërbelën dhe lavandul, ata të cilët nuk kanë përdorur plehra kimike mbi standardet e Bashkimit Evropian ose kanë realizuar cilësi të mirë, jena mundu që 10-15-20% të kenë çmim më të larta se fermerët e tjerë. Dhe nëse mund të flasim pak për përpunimin e Sherebelës. Ka filluar të përpunohet Sherebela duke filluar që nga vaji apo qoftë edhe përdorimi i saj në gatim? Vaji ka kohë esenca që është prodhuar, ne tash po mendojmë që esencën ta kthejmë në kremëra dhe në pudra dhe ta kthejmë në shampo dhe ta kalojmë thelluar. Sherebela një pije fal investimeve që kanë zhvilluar
e disa kompani tona tani po një pjesë e madhe prodhimit po i drejtohet direkt si final produkt. Investimet që tashmë janë bënë Laçë, Koplik dhe Berat dhe në Maminas po i shtojnë vlerën e produktit dhe mendojmë që nga vitin vit nuk do shitet më si lëndë parë, por do shitet si final produkt direkt tek blerësit dhe konsumatorët e mëdhenj. Pra do përpunohet në Shqipëri apo gjithmonë ju synoni tregun e huaj? Unë mendoj se përpunimi do bëhet në Shqipëri, pasi Shqipëria nuk arrin dot kurrë të konsumojë rreth 3000-3500 ton, por ky 3000 ton, 3500 ton çebele që prodhon gjithë Shqipëria, paktën e tarrim që brenda 5 viteve, që paktën mbi gjysmë e saj të shitet direkt si final produkt, jo së lëndë e parë, pasi sa më shumë kaloj fazat e përpunimit, aq më shumë do të thotë të ardhra më tepër për të futë në vendin tonë. Nëse mund ma thoni, cila zonë ka çebele më të mirë? Shëbelen më të mirë e ka Kopliku, e cila shëbela autoktone purë salve vësinale, ose dojë gjërasin të falënëri dhe zotën Agim Rama, i cili tashmo me fidani shreti po futë në loj fidana autokton, e cila Kopliku metet vendi i bekuar i shëbeles, e cila i jep vlerë dhe jep emër Shqipërisë. Kultivimi dhe grumbullimi i bimëve medicinale dhe aromatike është kthyer në mënyrë jetese në zonën e Koplikut dhe jo vetëm. Por që të kemi një prodhim të mirë, duhet të mbjellim një fidan cilësor. Ky është edhe shqetësimi i kultivuesit të fidanëve dhe specialistit të bimëve medicinale Agim Rama. Zoti Agim Rama është nga prodhuesit e fidanëve të bimëve medicinale këtu në zonën e Koplikut. Përshëndetje zoti Agim. Përshëndetje edhe juve, faleminderit. Kemi ardhur në ditën e Sherebelës, po flasim për të gjitha bimët. Si ka qenë prodhimi i bimëve medicinale këtë sezon, por në veçantë dhe i Sherebelës? Nisu nga kondita klimatike toksore, nga një dimër shumë i ftohtë dhe një ver shumë me thatë dhe gjatë. Prodhimi ka qenë shumë cilësor, por në sasi ka qenë i ulët. Pra sasia ka qenë e ulët. Ka ndikuar ushqim klimatik toksore, mungesa e rreshës, sepse siç dihet këto janë bimë që përdorin vetëm ujin e rreshjeve për rritjen e tyre, sepse ajo zonë thatë dhe nuk ka ujë. Por se dhe këto bimë vet nuk do ujë. Tu hiç. Vazhdon të jetë Sherebela një nga bimët medicinale më të shitura dhe më të kultivuara në zonën tuaj? Absolutisht, shpeshherë Sherebela thuhet tash mërtresha e bimëve aromatike miksore dhe ashtu ka met. Normal ka pjesën më të madhe të prodhimit dhe të tregut në pranim në Shtetet e Bashkuara kryesisht. Vazhdon të metet bima më e kërkuar. Ju normalisht e keni të siguruar tregun. Pra keni grumbulluesit tuaj ku e dërgoni? Ne kena problemet tona me tregun dhe tregtarë, sepse ata s'po vinë një pikur që të bajnë kontratë me ne, naturisht ata e shfrytëzojnë këtë super prodhim që shpeshherë ne arrim dhe na ulin çmimet. Ajo për çfarë ju përmendi shumë, qoftë grumbulluesit, është sepse po sillni një sherebel autoktone. Absolutisht, ne kena 15 vjet që punojmë, un jam seleksioneri i saj, ai quhet varieteti Salvia Nord, është me prindër autokton të ekotipit Taraboshit të Hotit dhe të Velipojës. Dhe sot mas e rrëth 16 vjetëve ne kena sjell për fermerët e Shqipnisë dhe ma gjanë kushtidoj ato një nërë varietetet matë mirë në Europë. Ka është varieteti që ju keni dhe në dorë, apo jo? Jo, natërish, kjo është një ekotip, varieteti është në fazat e shumëzimit dhe shumë shpejt fermerët do të kenë në fermat e të. Cilat e problemet kryesore që hasim me bimët medicinale? Natërisht problemet pothuaj se ne po ja ezaurojmë ditë mas dite, sepse është problemi ma kryesor, problemi materialit mjëz bimor. Material mjëz bimor, me thanë kuptushëm për fermerët që mund mjekun mua, mund shojnë mua, janë farnat dhe fidanat. Dhe shpesher ne këta fermerë, këta farnat dhe fidanat i blejnë, po thamë une me një fjalë të kuptushëm e krejt në rrugë, pa një dokument, pa një origjinë. Edhe masanena ata dështojnë, e para, e dyta, ne kishim praktike në gabume të vetu në farnave të bindë aromatike mesore që erdhe nga venet e ullëta të Europës dhe naturisht ata nuk i rezistuën seleksionin natural, u thanë për një vjetë, mbeten parcelat bosh, por edhe principet aktive të ne, varat esencial për cilat kultivohen këto bimë dhe këto esenca janë për fushën e gjanë aromaterapike mjekësore, janë shumë atë ullëta në varietete që vinë nga jashtë, se sa në varietete autoktone, kryesisht të verivë Shqipërisë. Dhe të treve se malësisë madhe, aqë ma shumë dhe kësha ma thanë. Sa e rëndësishme është korja e tyre, gjithashtu edhe procesi tharjes? Naturisht korja, këto janë bimë që vilen, kjo duhet kuptohet. Janë bimë që vilen, këto naturisht e kanë origjinën nga malet, se ne farat male i kena marrë. Pra na i themi gjithmonë që janë autoktone janë matë mirët, këto i blejnë në Amerika, këto shërbelin e blejnë tash 60-70 vjetë dhe vazhdan të blejnë. Dhe këtë tregu të rëndit fuqishëm në 2014-2015 për efekte superprodhimi që patë nga rritja e rendimentit nga OMG-të e Europës.
Tashin e jena stabil, po tuj se fermere dhe po t'ja japish e dobim si mjelin ma, dhe tashin jena tamam aty ku duhet, jena me autoktonet tona, jena me varietetin e ri edhe me gjitha bim tjera, kjo ka qenë një problem. Dhe desha ta theksoj përfundimisht, duhet një herë e mirë, fermere të mësojnë të blenë të subjektet e licensume, të subjektet që nesër i majnë përgjegjësi. Sepse smajti kurkush përgjegjësi, 1000 hektarë mollën me këto bimë dhe smajti askush përgjegjësi pse u blen në këtë mënyrë, shpeshherë thotë në të zezë. Faktikisht duhet formalizohet, duhet blen formale që ai që e shet të përgjigjet për mallin që ta ka dhënë. Vetëm atëherë ne mund të kena sukses në këtë fushën e materialit mjedh bimor, të cilën e vund gjithë Shqipëria. Normalisht kjo është për biznesin pra, për ta qoftë edhe për ta eksportuar. Po për përdorim vetjak, për përdorim brenda vendit. Keni pas interes? Ka fillu me orit interesi, ka shumë qytetarë të venit tim që fillojnë që nga vitit 2015, fillun të blejnë vazo, të marrin fidana, t'i ken edhe si bim të bukura, por me gjitha si bim që shërojnë për qajra dhe kanë fillu t'i blejnë dhe e kanë qajnë bio në balkonin e të në shpinë, të në bashkën e të në, ka shumë që po e bajnë këtë punë. Po pësaj për këtë biznesë? Të krasë luleve tjera, fusim dhe këtë bim medicinale lule shumë bukur. Po në restorant, në lokal, mund të gjejmë çaj Sherebele? Po, ka filluar të përdoret çaj Sherebele. Ja, çaj Sherebele nga Sherebela e zonës tuaj, po, normalisht. Është kënaqësi që ka disa subjekte që kanë filluar me marrë të çaj këtë Sherebelen autoktone dhe e bëjnë çaj. Por më than të vërtetën tamam, çajrat vijnë nga importi. Pra, është ajo gjë si me boronicën, si që gjithmonë çaj boronicës është me. Ne pretendojmë që këtë kemi filluar duke i bërë shumë reklame dhe jo televizionet, gjithë që pak a shumë po fillojnë ta përdorin këtë ilaç shqiptar të bi ashtu siç e kanë vetën, por kjo fushë duhet pa ndoshta edhe është shumë e rëndësishme sepse ne këto produkte që i tregtojmë në pranim shtetit bashkuar natyrisht janë të mira, prandaj i marrin ata dhe ne këto si përdorim. Dhe për çfarë mund ta përdorim çajin e Sherebelës në këtë stil? Po, i dijen efektet e çajit Sherebele. Dijen efektet e çajit Sherebele, është mbi gjithë një antibiotik bimor, ka efekte të fuqishme në sistemin e qarkullimit gjakut, në përbamin e formulës gjakut, ka efekte shumë fuqishme në organet respiratore, po edhe për organin e trunit, është ka fushë gjan përdorimi i çajit. Pra ne quhet bretresha bimore të gjenit sot. Por kultivimi i këtyre bimëve që sjell të ardhura për kultivuesit dhe grumbulluesit mbështetet edhe nga Ministria e Bujqësisë. Jemi me zëvendës ministrin e Bujqësisë, zotin Dimitër Kote, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në këtë aktivitet për bimët medicinale. Si e shihni ju gjendjen e bimëve medicinale këtu në zonën e Koplikut, por gjithashtu edhe në vende të tjera? Shiko takimi sot me fermerët e Koplikut, me kryetarin e bashkisë dhe të Arcelushnjës, si dhe me prefektin. Dhe me grumbulluesit, me njerëzit të cilët kanë bërë një histori për sa i përket bimëve medicinale, mendoj që ishte një takim shumë kuptimplot dhe hodhi disa piketa për të nesërmen. Tu ngritën dy probleme. Problemi parë ishte që bima kultura e Sherebelës, duhet që të kufizohet për arsye sepse tregu këtë sasi tërheq. Detyrimisht që ne duhet të vëmë një vit kuqe këtu që s'duhet kalohet. Pra lufta që bëjmë ne është lufta për tregu. Problemi i parë, problemi i dytë që ishte është prodhimi cilësor i Sherebelës, që është të mos kemi probleme në treg, sepse një treg që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne jemi furnitorët kryesor të saj, s'duhet ta humbim si klient, pra duhet të ruajmë dhe të kemi probleme të korrigjimit, probleme të marketingut. Lufta dhe puna heroike këtyre fermerëve, të cilët realisht e duan Shqipërinë sepse po bëjnë, duhet që ne të orientojmë drejt, pa të kemi një nuhatje për tregun. Veç Sherebelës ka kultivar të tjerë bi medicinale me shumë të rëndësishme të cilat mund të kultivojnë këtu dhe ne do të përqendrohemi për të stimuluar ato dhe për të orientuar fermerët për tregu. Pra, këto janë problemet kryesore që dolin këtu. Ne do të jemi pranë tyre, i dëgjuam të gjitha shqetësimet dhe problemet e tokës, të ruajmë tokën dhe të festojmë për tokën, po duke patur certifikatën e pronësisë. Këtu fillon gjithë festimi. Ne duam që bujqësia të mos zhvillohet më rastësisht. Çfarë kërkon tregu, por ne duhet të zhvillohet bujqësia me bazat që ndosha të lumë një pasuri fëmijëve tanë, nipërve tanë, që me gjithë mund të bëjnë investime kapitale deri në përpunimin e këtyre lëndve, pra investitorë të cilët do të kenë interes, do vinë të investojnë këtu për ta përpunuar tiki si esencë. Nuk ka pse tiki gjithë kjo bazë dhe gjithë kjo material që do ketë koston transport.
Pra them që këtu ne do të ngrim realisht në mbështetjen e koordinimin e pushtetit vendor bashkë me Ministrinë e Bujqësisë dhe me projekte të tjera, ku do të kenë një mbështetje që kjo është një shkollë realisht ku mund të shpërndajë dhe rrezatojë sukses dhe vazhdimësi të kësaj pune. Përveç fermerëve, po gjithashtu edhe ne konsumatorët jemi të interesuar që të konsumojmë qire bel të vendit ton apo jo. Po, kjo është gjëja kryesore. Përfundimisht ne shqiptarë duhet mendojmë që duhet të ham me mendje më tani se çfarë ham ata jemi. Kështu që derisa amerikanët e kërkojnë me kaq këmbgulje dhe me kaq që kanë tavolinat e tyre gjithë detrimisht që din vlerën, ne kemi këtu dhe duhet ta përdorim. Kjo ka të bëjë që edhe fermerët dhe konsumimi po rritet në Shqipëri që nga ne të parët ta promovojmë dhe ta bëjmë këtë gjë tonën. Pra historia që është këtu dhe puna e këtyre njerëzve është për të falendëruar dhe lavdëruar. Në fund të aktivitetit u servir edhe një koktejl ku pjesë e recetave ishin edhe bimët medicinale. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju gjetëm edhe këtu. Po. Normalisht mund mungonit se ju jeni një nga restorantet që përdorni mundësisht të gjithë bimët medicinale në gatim, apo jo? Absolutisht. Me malsinë e madhe pastaj jam shumë i lidhur me thon drejtën. Është tamam tok fantastike për erëzat, edhe për shumë prodhime të tjera. Plus janë rritur edhe disa tradita të veriut, më mirë se sa në zona të tjera. Dhe ky koktejl që ju po na servirni sot, besoj që pjesa më e madhe kanë erëza dhe bimedicinale. Po, me tematikë janë erëza dhe bimedicinale. Tashti për sa i përket unë nuk jam, domethënë teknicien për sa i përket anës, domethënë anës së shëndetshme ose domethënë benefitet që kanë erëzat, por të gjithë e dinë, çuçi çuhet bimedicinale do të thotë se janë shumë të mira për shëndetin. Kjo është minimalja që mund të themi për to. Por ajo që më pëlqen shumë është se këto, përveç se janë bimedicinale, kanë aroma fantastike që mund të përdorim në kuzhinë. Mos harrojmë se përveç se kanë aroma shumë të mira, gjenerojmë edhe ekonomi fantastike duke bler këto prodhime të gjithë të në familjeve këtu. Ndërkohë që në vend se me marr domthonë erëzat e gatshme gjëra të natyrë që vijnë nga jashtë, kur i përdor prodhime vendit dhe kur vihesh direkt në kontakt me fermerë që kanë çerebelën, kanë trumzën e tjera të tjera, mund bësh gjëra pa. Më thuaj disa nga recetat sot që në përmbajtje kanë erëza gjithashtu edhe bimedicinale. Atëherë, tu po thuaj si diçka që kemi bë, ka erëza dhe bimedicinale, por në rastin konkret ne sot kishim edhe petulla me erëza të ndryshme, duke shoqëruar me mjalë kështenje gjithmonë që është marrë në rreth këtu afër Macisë Madhe, se më pëlqen shumë me lidh me territorin. Pastaj kemi kaçkavallin që është me sherebel, kemi një djath tjetër që është me trumz, kemi bë me trumz edhe për shembull atë byrekun ekspres, ka shumë trumz. Ka pet byrekut edhe ka mish roset. Kjo është. Si janë këto kombinime? Pra, janë mësuar qoftë klientët tuaj apo qoftë të huajt me këto shije? Me thonë drejten po, por një sugjerim ju jap gjithmonë miqve që erëzat janë magjike, përveç në raste të ralla, unë jam më shumë i idejës që të përdoret një element, po tjetë goditës, dhe më thonë që si ti përdor vetëm sherebelen, vetëm rozmarinën, vetëm dafinën. Kjo është diçka që mu më pëlqen shumë, ku elementat janë pak, por ai që është del si princesh, ajo erës del si princesh në pjatën që ti vendë, më thonë që të ketë taman të dominojë. Pra, bimë medicinale jo vetëm si qaj, por gjithashtu edhe si një nga përbërësit e recetave, apo jo? Absolutisht që po, konsumojnë një sa ma shumë, sepse janë të shëndechme, janë magjike në kuzhinë sepse japin aromat të mrekullueshme, sidomos ato që janë të kultivuar në mënyrë natyrale në këtë zonë që është tamam, e ka bekuar Zoti për këtë pjesë. Edhe sidomos gjenerojmë ekonomi të mbrenjshme fantastike, se këtu janë shumë familje që kanë themeluar jetën e tyre dhe mbi këtë ekonomi. Dhe gjithashtu mbrohemi edhe nga gripi, duke qenë se pjesa më e madhe e bimë medicinale në këtë stin normalisht kanë edhe goxha vlera për shëndetin tonë. Po nga gripi sigurisht, po jo vetëm nga gripi, nga shumë sëmundje të tjera sepse kanë vetit pa pamë. Thank you.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.